Marrëveshja e sotme për ndihmat detare në lundrim është një marrëveshje standarde të cilën besoj që shumë kolegë parlamenti e mbështesin në parim. Nuk ka pse të jetë një temë debati, sidomos kur nuk bëhet fjalë për lundrimin e disa anijeve më të vogla mbushur dingas me shqiptarë që shkojnë në Mbretërinë e Bashkuar. Kjo po do të ishte një temë interesante. Nga që ky parlament bën sikur nuk sheh çdo ditë se si qindra të rinj hedhin çantën në shpinë, mbyllin biznese, lënë vende pune, lënë familjen dhe ikin drejt Mbretërisë së Bashkuar. Janë nga 700 deri në 2000 të rinj në ditë në disa prej ditëve të verës kaluar që largohen duke përdorur rrugët ilegale. Me këto shifra ky parlament nuk e ka luksin të hesht më, aq më tepër për një formë tjetër biznesi dhe industrie. Të ngritur dhe që marketon e reklamon shitjen online rrugëve ilegale se si mund shkoj një shqiptar jashtë vendit. Gjithçka në thundën e hundrën e një shteti vigjilent që justifikon këtë krim, por që nga ana tjetër po shkreton Shqipërinë. E ky parlament sigurisht nuk e ka një ditë diskutoj pse ndodh ky fenomen, pse po ikin shqiptarët nga një vend që nuk ka as luftë civile e as konflikt armatosur. Pse vetëm për 6 mujorin në 2 të 2022-shit kanë emigruar dhe kanë kërkuar azil mbi 5000 shqiptar. Pse të rinjt shkojnë për të kërkuar një jetë tjetër në Mbretërinë e Bashkuar, në Gjermani, në Europë, apo ikin siç thot qeveria se Gjermania është e plakur e po e rinojmë duke plakur Shqipërinë, apo mos vallë këta mira të rinj që janë larguar nga viti 2015 e këtej, po ikin sepse në këtë vend shohin korrupsionin që ha, që pi, që fle me qeverinë çdo ditë. Sepse janë shqiptarë që shohin se si këtu konkurenca e tregu i lirë nuk ekziston, se mobiliteti social është një realitet i ndaluar. Janë qytetarë që nuk shohin shpresë, se e kuptojnë që janë sklever të një oligarkie që nuk ofron më asgjë. Janë qytetarë të një shteti që ligjin nuk e zbaton për të fortin, po e zbaton për doptin, për atë që ndërton kulla, nuk e zbaton e për atë të avlis sigurisht që përfundon burg. Ikin, sepse qeveria në radhë të parë, ky parlament së dytë, e politika në përgjithësi nuk ofron e nuk jep shpresë. E kemi kthyer shpresën në një rreng që na kthen pas në kohë, të njëjtët emra, të njëjtat premtime, të njëjta fabul. Shqiptarët nuk janë budallënj. Sot përgjigjen për këtë largim masiv, për këtë tharje truri, për këtë bjerjet popullsisë e shoh te politika e politikat. E shoh te mungesa e një arsimi cilësor të orientuar nga tregu, te korrupsioni shndruar në normë në kurriz të meritokracisë, tek mundësia që një i ri vet, pavarësisht prej ardhjes, të rritet në shkallë të shoqërisë e të zhvillojë talentin e tij. E shoh te mungesa e tregut lirë që sot nuk ekziston. E shoh te krimi organizuar që po i merr jetë njerëzve. E shoh te drejtësia e munguar. E shoh te paftësia, jo për të ndërtuar Europën si utopi këtu, po ke paftësia jonë për të ndërtuar një shoqëri për shqiptarët. Ditën e premte, kreu i Departamentit Drejtësisë në SBA, Garland, tha: sundimi i ligjit do të thotë se ligji trajton në mënyrë të barabartë secilin nga ne. Nuk ka një ligj për miqtë e një ligj për armiqtë, një për të fuqishmin e një tjetër për doptin, një për të pasurin e një tjetër për të varfrin. Në 2016-ën, kjo sallë parlamenti votoi me 140 vota, 100% amendamentet kushtetuese për t'i dhënë rrugë ndryshimeve në reformën në drejtësi. Ndërsa shoh sot se si aplikohet ky ndryshim, që nuk duhet mohuar i dha shpresë atëherë shqiptarëve që më në fund do kishte ndikim, ngre një pyetje. Ku është sot drejtësia? Drejtësia që aq shumë e kërkuam, drejtësia që e votuam për të reformuar me 140 deputet, ndërkohë që një aferë korruptive prej 430 milion euro si ajo e inceneratorëve vazhdon e merr para nga buxheti i shtetit. Si ka mundësi që drejtësia hesht kur një projekt mafioz i vërtetuar në disa mënyra sot ka një normë fitimi 30% më të lartë se çdo biznes tjetër i ndershëm këtë vend? Si ka mundësi që drejtësia hesht, edhe pse me zë e figuru vërtetuaj që kryetari bashkisë ka miratuar në kundërshtim me ligjin, projektin dhe koncesionin? Si ka mundësi që drejtësia hesht kur ka prova se si ministra ish ministra, politikanë me pushtet kanë udhëtuar, kanë bashkëpunuar, kanë shkelur ligjin për ndihmuar Klodian Mërtirin, Klodian Zoton e Stella Gugalljan? Përse hesht drejtësia që duhet na tregonte se nuk ka të paprekshëm as në politikë, as në biznes, as në krim? Nga se ka frikë drejtësia? Nga ligji apo nga politika? Në një shtet të së drejtës, në një shtet ku sundon ligji e jo ma ligji, përgjigja është e qartë.
ka një arsye sepse sot drejtësia, megjithëse në mes të një reforme me dëshirën për t'i dhënë drejtësi këtij vendi, ka më shumë frikë me ligjin e politikën sesa ligjin. Në 2016 majoranca asaj kohe votoi në kundërshtim me marrëveshjen që kishte me opozitën 6 ligjet e famshme. Ajo majorancë, për të asaj që deklaron sot, vendosi që ta shkallmonte konsensusin në kurrizë të drejtësisë të përgjegjshmërisë. E kam të qartë që këtu do dalin do na flasin antarët e majorancës, duke reklamuar se si janë dënuar dy ish ministra dhe një deputet. Seriozisht, mendoni se shqiptarët e partnerës strategjik na besuan një reformë drejtësi që dalim e deklarojmë se kemi arrestuar dy ministra e një deputet? Kjo është arsyeja pse ndruam kushtetutën, çmontuam një sistem korrupt me dakordsi që një palë të vi këtu na numëroi kurban të radhës? Ne dim shumë mirë të gjithë që spaku po kërcënohet, po tundohet, po shtyhet, mos hetoj aty ku duhet dhe aty si duhet. Nuk e miratuam reformën drejtësie, nuk e votuam ngritjen e spakut, se dëshironim kurban nga politika. Jo, arsyeja pse e votuam është që të marrim drejtësinë që kërkojnë sot shqiptarët. Arsyeja pse e votuam është pikërisht që ligjit veproj njësoj për qytetarin e për mikun e deputetit. E votuam që mos vidhej më, as ashiqare, as me stil. E votuam se besuam si çdo shqiptar që drejtësia duhet të ekzistojë. A e keni vënë re se korrupsioni është thelluar më shumë që prej ditës kur është krijuar spaku? Kur u bë vjedhja me inceneratorët në 2017-ën? Kur janë dhënë tenderat e koncesionet që e kanë çuar produktin e brendshëm bruto në 100% produkt të PPB-s? Borxhin në 100% PPB-s pas reformës në drejtësi. Nuk është rastore gjitha kjo, pasi qeveria ka zgjedhur që ta sulmoj spakun, ndërkohë që një pjesë tjetër e politikës këtu kërkon që ta intimidoj spakun, të mos hetohen akuzat ndaj tyre. Nuk ka shoqëri të shëndetshme, as shtet serioz në qoftë se nuk ka drejtësi. Unë e shumë kolegë mi këtu në parlament nuk kemi as një kompleks për të thënë që të hetohemi të gjithë, e këtë duhet ta bëj e gjithë politika, pavarësisht krahut politik. Kam qenë vetmit në këtë sallë që kam kërkuar që të lihet spaku të bëj punën e tij. Nuk jam e kënaqur asu nga puna spakut. Është e pamjaftueshme, duhet të rregoj guxim, guximin duhet ta tregoj ke pushteti. Ashtu si kam thënë që kjo drejtësi me regji duhet të përfundojë, majoranca duhet i mbaj larg duart nga hetimet. Njoftimet e fundit për kandidatët preferencial të qeverisë për të drejtuar spakun më bën të mendoj që ai parim i art për mos ndërhyrjen e qeverisë në sistemin e drejtësisë po hidhet në koshën e plerave. Ai mundi madh, ajo sakrifica me dëshirën për të mos prodhuar një drejtësi si zgjatimi i qeverisë po shkon dëm. Pse? Nga frika se ky pushteti i tepruar, ky tundim i tepruar ka prodhuar aq shumë mëkate sa patjetër duhet ta kontrollojmë dhe drejtësinë. Prandaj ikin shqiptarët. Prandaj sepse drejtësia e munguar vret shpresën. Asnjë pushtet, qofta i djeshëm, i sotëm apo i nesëm, nuk mund dhe nuk duhet të ndërhyjë për të shantazhuar, kërcënuar e penguar hetimet. Për këtë arsye mendoj e gjykoj që kjo reformë drejtësisë mos dështoj, duhet mbështetur me ato parime që Partia Demokratike ka pasur që në 2016-ën. Unë besoj që punën tonë nuk duhet na e bëjnë ndërkombëtarët, ashtu si nuk mendoj që do na japin ato drejtësinë, por duhet bijem dakord që ato duhet luajnë një rol që spakut mos kapet nga asnjë politikan. Qofta ato me pushtet në sotëshëm e qofta ato me djeshmin. Ne jemi një brezirim politik, nuk mund të vazhdojmë të bëjmë të njëjtit gabim duke pritur rezultatet ndryshme. Ka muaj e muaj që disa nga ne në këtë sallë sulmohen e atakohen si të shitur e të bler, e kur kjo të vjen nga dyja krahët e politikës do të thotë që i ke qëndruar disa parimeve. Besoj se në politik ka rëndësi vetëm diçka me gjithsej, e vërteta. E vërteta ime. Këtë ma ka thënë një koleg në këtë parlament që e vlerësoj kohë më parë dhe besoj që sot është akoma dhe më rëndësishme. E vërteta ime, parimet e mia. I kam marrë pranuar këtë shuplaka publike, këtë gjyqin publike, këto kamzhikët publik, edhe nga kolegët që këtë foltore e kam përdorur për sulmuar atë që ka një mendim ndryshe. Siç edhe kuptohet, në vend që të flasin për kundërshtarin politik, sulmojnë ato që kanë krah. Përdorin lirinë e shprehjes për të mposhtur lirinë e zgjedhjes në politik. Jetojmë në kohë interesante në fakt. Liria fjalës përdoret për të goditur lirinë e mendimit. Po për të gjitha këto ndoshta shpesh herë kemi zgjedhur që të heshtim. E vërteta flet vetë, sado me zot ulët. Ndonë se të heshtur, mos mendoni se nuk kemi përgjigje për shantazhet e për epitetet. Ndonë se të matur, mos mendoni se nuk kemi një replikë edhe për intimidimet. Nëse dje, sot apo nesër, nuk e merë një përgjigjen si që e kërkoni, është sepse përfajsojmë një brez të rinë politik, që nuk ka zgjedhur të intimidoj për të afirmuar, e as të bëj kompromis për të konsoliduar, e unë besoj që ato që kam parime do t'ja dalin. Do të dëshmojmë që një brez tjetër që mendon ndryshe, që vepron ndryshe, në interes shqiptarve ekziston, pasi po themi të vërtetën që ju e dini e nuk doni t'a pranoni. Faleminderit.